Për pagesa gjobash apo ujselci, abonime digital, brimbushje plus apo blerje online, tashmë s'ka më nevojë të prisni në radhë. Hidhe këtë problem tej, fare lehtë me EasyPay. Thjesht, shpejt dhe sigurt. Zgjidh detyrimin që do përmbushësh, jep të dhënat e faturës dhe shtyp butonin paguaj. Përmbushni lehtësisht detyrimet tuaja dhe në çdo pikë fizike të EasyPay me shtrirje në mbar Shqipërinë. EasyPay krijon lehtësi.